Përshëndetje miq të dashur dhe mirë se erdhët në Mesditë. Jemi takuar bashkë si çdo ditë tjetër. Unë ju përshëndes, duke shpresuar të keni nisur një ditë të mbar sot, e pse jo e tillë të vazhdojë dita deri në përfundim të saj. 2 orë ne do të qëndrojmë së bashku edhe sot në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në Mesditë në ekranin e Vizion Plus. Ndaj juftoj që të qëndroni me ne, pasi do të kemi një emision të këndshëm sot, ku do të marrim pak nga të gjitha. Në temën e parë do të kemi një bisedë femërore, se do të flasim për feminilitetin. Çfarë na bën të dukemi femërore në sytë e të tjerëve? Kush është pika kryesore tek një femër, lëvizja, qëndrimi, zëri, ecura, sjellja, të gjitha këto me radhë, veshja pa diskutim është një pikë e rëndësishme, janë komponentë që të gjitha së bashku formojnë një puzzle që ne mund ta quajmë një femër delikate, elegante e kështu me radhë. Kemi 4 të ftuara sot. E ftuara e parë është stiliste, pikërisht për të kuptuar se sa rol luan veshja dhe mënyra si ne kujdesemi për së jashtmi për veten tonë për të u dukur femërore. Stella Laknori vjen në studio. Mirë se erdhe. Të falenderoj që je këtu. Ndaj si të kem në studio. Mirë, këtu ku më gjen dhe më lej gjithmonë. Po vjoj më tej me prezantimin. E ftuara ditë është gazetare, speaker e gjithashtu, Anjola Hamzai. Mirë se erdhe. Të falenderoj që je në studio. Nga ekranin në ekran, kemi shkoputur nga puna për të të kthyer në punë. Po vjoj më tej me prezantimin. E ftuara e tretë që vjen në studio është autore programesh, gazetare gjithashtu, moderatore, Ermira Çausholli. Mirë se erdhe! Mirë se i gjej në studio tona, kënaqësi të kem këtu. Më kishte marrë malli. Malli është dhe për ne, mirë se erdhe. E ftuara e fundit është basketbolliste, në fakt përgjithsisht sportistët jemi mësuar të shohim me atlete, me veshje sportive dhe na duket sikur nuk është se i kushtojnë shumë rëndësi pjesës të feminilitetit. Megjithatë, ajo sot tregon krejtësisht të kundërtën. Ju prezantoj me Eli Papa. Mirë se erdhe. Falenderoj që je këtu. Nëjësi të kem në studio, edhe pse basketbollistet, volejbollistet janë dhe si modele, se janë të gjata ndër të tjera. Është e vërtet që sportistët përgjithsisht, sportistet femra i shohim si femra që nuk është se kujdesen shumë, nuk është se ka marrëdhënie të mirë me fustanet, me takat, me këto veshjet 100% femërore. Pavarësisht angazhimeve të tjera që kanë midis punës edhe shkollës, ato merren gjithashtu edhe me sportin. Edhe pse ne mund të jemi ditë për ditë mund të na shohin me tuta ose gjëra të tjera, gjatë evente ose kështu ne vishemi dhe paraqitemi shumë mirë. Domethënë në vendin e duhur, me veshjen e duhur, me komponentët e duhur femërore, por që ju qëndroni shumë mirë edhe me taka, jo vetëm atleta. S'është problem kjo. Megjithatë, unë isa me takat me qenë se na identifikojnë si femërore, po Stella besoj se të jesh femërore apo feminile mund të dukesh edhe me atlete fare mirë apo jo? Mendoj që në koncept është lidhur shumë ngushtë me karakterin apo me atë lloj personaliteti që ti bën pjesë si femër. Ka femra që ne i quajmë shpesh rindajmë në dy kategori, femra sportive ose klasike, por mendoj që brenda kësaj, qoftë kjo sportive apo edhe klasike, në vetvete ka një lloj feminiliteti. Mendoj që shumë nis nga personi se sa nga mbajtja apo jo e takave. Kjo pastaj është relative, sepse ka dhe vajza të cilat përdorin taka nga mëngjesi deri në darkë dhe ti prap nuk mund kur ti quash ato me një epitet të tillë si elegante apo feminile, domethënë. Gjithmonë kanë atë lloj forcie ose ngjajnë ndryshe, nuk i kanë këto lloj karakteresh. Kështu që mendoj që më shumë është nga gjithë elementet, nuk është vetëm taka e cila e bën dallimin apo diferencën. Janë një stër elementesh që të bëjnë ty shumë feminile apo shumë, le themi, të hishme apo të lehtë apo elegante, të butë domethënë. Megjithatë, taka bën diferencë të madhe, në mënyrë të pavëdijshme, besoj të gjitha ne në momentin që vishemi ngrihem në majtë të gishtave, për të kuptuar se si veshja do të qëndrojë ose do të jemi pak më të gjata apo jo. Ka dhe momente që taka kthehet në vulgaritet. Momentin kur është e veshur keq, në momentin kur e ke veshur në orar të papërshtatshëm, kur nuk ke sjellje, janë një sër elementësh, në qoftë se i kombinon, pastaj do dukesh elegante. Rast kundërt mund të kthehet në bumerang, kështu që duhet, le të themi, ekuilibër. Duhet ekuilibër. Kë mendon ti si pikën më të fortë tënden? Kam përshtypjen se jo vetëm timen, po e shoh në përgjithësi që besoj se është tek femra. E shikoj sjelljen. Për mua sjellja dhe kultura janë dy gjëra që janë të lidhura bashkë dhe që japin vërtet karakter një personi ose identifikojnë. Ndërkohë që veshja është një aksesor shumë i rëndësishëm, nuk ja heq absolutisht meritën, por që vjen, le të themi, kombinuar me këto të dyja. Një veshje ose një, le të themi, nuk mund të jesh një manekin i bukur asnjëherë. Një manekin është bosh. Ndërkohë që sjellja dhe kultura i bëjnë pastaj japin lëng asaj që ti je ose japin identitet. E kuptoj. Ermira? Tek një femër gjëja e parë që bën përshtypje, të bën përshtypje cila është? Që vëre, për mirë apo për keq? Zakonisht
Se duhet thënë, ne femrat i analizojmë shumë mirë gjinin e njëjtë, se pavarësisht meshkujt pëlqejnë të tjera gjëra dhe femrat shojnë dhe pëlqejnë të tjera gjëra. Zakonisht, nisja e shikimit tim ndaj dikujt është gjithmonë pozitive, pavarësisht se kë kam përballë. Do të çmoja shumë tek njerëzit përballë thjeshtësinë, sidomos edhe tek femrat, duke qenë dakord me Anjolën te të gjitha gjërat që tha. Sjellja, kultura, pa diskutim edhe thjeshtësia është një element shumë i rëndësishëm që e bën njeriu, me që po flasim edhe më shumë për vajzat, për gratë, e bën një grua të duket e fisme dhe e hishme. Thjeshtësia në pamje, në imazh apo thjeshtësia në komunikim, në sjellje? Thjeshtësia në pamje, në imazh, në sjellje, në qasje, kudo. Bashkuar këto edhe me një zë të përdorur ullët në komunikim, bashkuar këto edhe me një buzëqeshje të lehtë ose të rënduar, varet edhe nga natyra, nga mimika e njeriut, këto do të bënin pa diskutim një femër shumë të dëshiruar. Çfarë nuk është femërore për ty? Femërore për mua nuk është zëri i lartë, përdorimi i shpeshtë i zërit të lartë, një fytyrë e ngrysur, nerva të shpeshta, edhe një komunikim i vrazhd. Tani, nëse ne do të mendojmë veten, kam përshtypjen të gjitha këto i kemi bërë nga pak. Kjo na bën të dukem më pak femërore, se nuk besoj se ka njëri që s'ka ngrysur në njëherë vetullar, s'ka ngritur në njëherë zërin. Qoftë edhe brenda mureve të shtëpisë. Edhe ajo ngrysja e vetullarve duhet të ketë stilin e saj. Domethënë të ngrysësh vetullat në mënyrë femërore. Ndonjëherë mund të ndodhë që edhe ngrysja e vetullave ose shfaqja e karakterit që ti ke e zemërimit brenda mund të bëjë akoma më joshë, se kjo nuk përveçse situatave ndodhe edhe kështu. Po sepse kështu tregon që ti ke gjak brenda, tregon që je individ. Femër nuk do thotë të jemi gjithmonë të bukura, gjithmonë në formë dhe gjithmonë të buzëqeshura. Femër do thotë të jesh individ me gjitha elementet, por që të tregosh më të bukurën tënde ose në mënyrë më të butë të gjitha gjërat. Siç tha edhe Mira, që mbase ngrysja e vetullave mund vi në mënyrë më tjetër se një ngrysje maskullore. Por femërore është ose antifemërore, siç bëre pyetjen, është kur ti i mohon vetes feminilitetin. Këtë do ta quaja shumë të trisht tek një femër, se shohim, dhe kjo në fakt ka të bëjë dhe me përditshmërinë e një individi, me kushtet që ka një femër. Ne dim shumë mirë që pjesa më e madhe e femrave nuk i kanë kushtet. Ne themi për të kujdesur për këto detaj dhe do ishte luks për ta, mbas edhe kur na dëgjojnë në këto momente do na thoshin, po si ju e keni interesi, se ndodhet edhe kështu. Kështu që vërtet më vjen keq për gjitha femrat që nuk kanë mundësi ta shfaqin feminilitetin e tyre dhe ka shumë. Jo vetëm tek në vendin tonë, por kudo. Stella, veshja sa përqind zë në të qendrën femërore, nëse ti do ta ndaje me përqindje? Mendoj që është një përqindje e konsiderueshme, sepse veshja në tërësi për gjitha pikat që neve duam të tregojmë është ajo që neve vim në kontakt për herë të parë dhe gjithkusht që neve do të krijojë një imazh për neve, do të krijojë një opinion, do të niset me do e mos nga veshja. Dhe është një pikë shumë e rëndësishme sepse çdo lloj gjëje që ne të duam të tregojmë me veshjen është një gjys rrugë, le të themi, drejt të kësaj. Mendoj që dallimi sigurisht mund të bëhet, mund të ketë ka shumë elemente që të përbërë një veshje shumë më femërore se sa një veshje pak më jo shumë femërore, por ajo që neve mund të bëjmë është të zgjedhim me kujdes dhe të dimë vërtet në kohën e durë shumë e rëndësishme, është ajo që thatë pak më parë që nëse neve bëjmë një zgjedhje të gabuar, sado feminile të jetë ajo veshje, në momentin e gabuar në cilën neve e përdorim. Çfarë quhet veshja e gabuar? Po nëse ne mendojmë që gjatë gjithë kohës, nëse ne mendojmë që veshja feminile është vetëm një fustan dhe nuk ka asnjë lloj përbërje tjetër përveç kësaj, nëse veshja maskullore do të quhesh pantallon, që këtu neve bëjmë një ndarje që është pak e gabuar, sepse në pozicione të ndryshme puna apo momenti jetësor, ty të duhet me do e mos të veshësh pantallona mbase dhe ti me mendimin e kësaj të bën një zgjedhje të gabuar s'është fustani dhe mendon që nuk je femërore apo e kundërta. Por që mendoj që një gabim i tillë do të kthehesh të kundra asaj që ne kemi dashur të shprehim. Por mendoj që nuk kemi këto dy nivelesh për të mos kuptuar ditët e sotshme se sa neve duam t'japim anë të veshjes. Se kuptojmë shumë mirë sa duam t'japim edhe kur ikim në palestër, ke stilizime apo ke veshje nga më të çuditshmet për të bërë
për të rënë në sy, le të themi që unë jam shumë femër, apo më pak, apo jam pak më elegante, apo më e mbajtur, apo më jo e papërmbajtur. Dhe kur kemi dhe deri në veshjet sportive, mendova se çfarë bëhet në pjesën tjetër. Kështu që mundësi dhe hapësira kemi, gjithashtu dhe dije ka, sepse gjithë portalet janë vazhdimisht në përcimin e këtij informacioni, si duhet të jesh feminile, si duhet të bëhesh e dëshirueshme, si duhet të jesh e mirë apo e pranueshme për shoqërinë. Me 10 keshilla, 5 sjellje, që gjitha pak a shumë bien 4 veshje. Mendoj pastaj që një virtyt tjetër shumë e rëndësishme është edhe logjika që ka një femër. Nëse neve fillojmë dhe bëjmë gjithmonë debate dhe krahasime me një mashkull, mendoj që këtu fillon gabimi. Një femër e logjikshme nuk do të bënte asnjë nga ato që neve tham pak më përpara, domethënë do të fillonte të zgjidhte gjërat apo emocionet që ato donte të shfaqte. Realisht edhe një femër është një rrit tek e fundit dhe normalisht do të ketë dhe ajo shpërthimet e veta, por nëse ti i kategorizon dhe i bën një lloj kontrolli të vetes tënde, mendoj që arrin atë pikën e duhur të feminilitetit që ne duam të shprehim të paktën ke tjerët. Që mendoj që është nga logjika niset çfarë duam neve të japim, është gjithmonë e tillë. E kuptoj, domethënë duhet jemi në një analizë të vetes nga mëngjesi deri në darkë. Nuk është shumë e lodhshme, se kur ti ja bën vetes edukat dhe mësohesh me këtë, ajo futet për dëshmërinë tënde dhe është më se normale. Domethënë, nëse ne nisim ditën me të vesh diçka që të dukem kështu apo u përmend disa herë varet çfarë ne duam, të dukemi, duam çfarë mesazhi të japim me kështu me radhë. Është shumë e lodhshme nëse Anila që ngrihet mëngjes dhe merr atë që i zë dora dhe e vesh. Ka gjithmonë një mendim. Sigurisht. Kuptohet që ka disa që rinë 2 orë para pasqyrës, ndrojnë 10 fustane, ka të tjera që një farë mënyrë një analizë automatike ti ja bën gjithmonë vetes tënde. Dhe kjo në varësi të eventit ku do shkosh ose të punës ose Te cilat femra bën pjesë ti? Tek ato që rinë 2 orë para pasqyrës apo Jo, unë bëj tek pjesë tek praktike? femrat që në qoftë se jam pushim dhe kam një event të rëndësishëm, nëse kam kohë ri 2 orë, për që në sinqert. Por nëse s'kam kohë dhe zakonisht për të ardhur në studion tonë. Jo, absolutisht që mbrëm para se të flija kisha 2 alternativa. Një fustan një fustan bëjqell edhe këtë, dhe po mendoja. Fustani ishte shumë feminil dhe do prezentohesha si shumë feminile dhe nuk doja të prezentohesha kështu. O sepse thash më mirë me një kostum të bardhë, që edhe ajo që flas do jetë pak e abinuar dhe me atë që kam veshur. Kështu e mendova. Kështu e mendova. Por që do me thënë nuk mori fare kohë, 2 alternativa. Ka bërë zgjedhjen e dur? Se pas mendimit tënd? Pa diskutim sepse ti e kupton këtë gjë, edhe që folëm pak më përpara, fustani apo pantalloni, dhe ti e kupton që nuk ka as edhe një lloj elementi jo feminil tek në rastin e fjalë. Dhe normalisht që ka mbajtja e duarve, apo mendoj ka një lloj komportamenti që të gjithë e kuptojmë, edhe për njerëzit është shumë e lehtë të kuptohet një femër e cila është feminile apo një femër e cila është pak më e vrazhd. Është që nga mënyra se si flet, që nga mbajtja e duarve, ka sinjalistika të pafundme që kupton ti që një femër është me vërtet shumë feminile, nga mënyra e zërit, lëvizja e kokës, sa të shpeshta janë veprimet që ajo bën në një kohë shumë të shkurtër, tonaliteti që thatë pak më parë, ka shumë element që dallohet. Nuk ka as pak të bëjë, le të themi rastin fjalë që do veshë një kostum dhe normalisht gjithmonë na shkon ideja e atyre femrave të zyrës, strikte, shumë të forta, të ashpra, pa asnjë lloj ndjenje, ndërkohë që nuk është as pak e vërtet, përveç bardhësisë, që okej, por mirë, shojmë një material dhe pastaj kthehemi për të diskutuar përsëri për femrat. Jepini një femre këpucët e duhura dhe ajo do të pushtoj botën. Kjo shprehje e famshme e ikonës së bukurisë Marilyn Monroe është një ligj i pashkruar në botën e modës. Kur flitet për femrën, gjëja e parë që mendon është feminiliteti dhe bukuria e saj. Ka femra të ndryshme, të gjata, të shkurtra, të shëndosha, të dobta, por ka gjithmonë diçka që i shtyn meshkujt të dëshirojnë gjithmonë një tip. Atë seksi, me veshje mini dhe me një make-up perfekt. Por, të ndihesh e bukur është një gjendje shpirtërore që vendos mënyrën tonë të qenit, si flasim, si lëvizim dhe si ndërveprojmë të tjerët. Është tërheqja fizike ajo gjëra misterioze që nxit meshkujt të kthejnë kokën pas. Isn't that pretty? Sexy too. I was just giving you a compliment. That's not a compliment. I said you were pretty. Not a compliment. Ajo mënyrë e veçante të ecurit, të folurit, të qenit femërore. Në mentalitetin ton, shpesh ngatërohet koncepti të bukurës. Nëse kemi parasysh femrat, mendohet se seksi është ajo që ka veshur mbi një fund, apo një dekolte të hapur dhe bën gjithçka me lëvizjet e saj për të rënë në sy. Por, të jesh joshtëse është art me vete.
Sipas psikologëve, të jesh provokuese dhe të rejse nuk është çështje minifundi, por është çështje truri, aftësi për të rënë në sy tek të tjerët. Të rejse nuk janë vetëm ato femra që kanë tipare fizike të pëlqyera, por edhe mënyra të rafinuara në të ecur, në të folur, në sjellje dhe në qëndrim. Sipas një studimi të publikuar në Vizion Plus, të femra seksi dëshirohet si objekt dhe rrallë si individ, dhe për më tepër bëhet fjalë për një pamje artificiale dhe iluzioniste. Kur ka qenë era e fundit që keni dëgjuar një burr të përshkruaj një grua të bukur? Në fjalët e tij vjet re një mungesë respekti, kur në vend që të admiroj një femër, e përshkruan si një objekt dhe jo si person, një trup që duhet fituar, ndërkohë që femra ka një personalitet për të vlerësuar, brenda të cilit gjendet edhe feminiliteti. Meshkujt mendojnë se sensualiteti është poshtë lëkurës së butë, këmbëve të depiluara dhe shëpikëve fals. Janë mësuar të besojnë se të rejse është një grua me një fizik të skalitur dhe gjoks të boshëm, por të jesh femër është diçka tjetër edhe për të pëlqyer burrave nuk është detyruar të nënshtrohesh klisheve të zakonshme. Çfarë ka tek femrat që nuk vishen për t'i bërë përshtypje seksi tjetër, po për të qenë komode me veten? Nuk kanë bukuri? Nuk ka të re që as tek ky besim në vetvete? Është koha që meshkujt të kenë parasysh ndryshimin mes një femre seksi dhe një femre të bukur. Thirrja që bëhet në kohët e sotme për meshkujt është se femrat kanë më shumë se një trup për të ofruar, sepse kanë brenda vetes instinktin e nënës, mrekullinë që natyra ua ka dhuruar vetëm atyre. Ishte ky materiali që ndoqëm, ndërkohë që jemi rikthyer në studio. Një ndër fjalit interesante në fakt që insertin na tha ishte një pyetje, kur keni dëgjuar për herë të fundit një mashkull që të përshkruaj bukur një femër? Besoj se gjatë sportit për më që unë merrem në basketbol, ne jemi gjatë gjithë kohës të veshura me pantallona të shkurtra deri te gjuri, një kanatiere dhe por në fakt ka shumë persona të cilat thonë që edhe pse ju jeni, domethënë, ajo gjatë gjithë kohës në stërvitje dhe por kur dalim përsëri jashtë, jemi gjithmonë ato femra që kemi dhe feminilitetin. Edhe jemi të thjeshta, ndoshta nga karakteri mund të dukemi në fushë ndryshe, në fakt kur luajmë. Edhe tashpra, mund të nevikosen në emocionet e lojës, e kam po kur jemi jashtë fushë, jemi vajza shumë të thjeshta dhe jemi tamam. Shajnë femrat basketbolliste kur luajnë? Varet nga momenti që Varet, mos gënjejmë, po që humbet feminiliteti nëse përdoret në një fjalë jo e hishme nga një femër në syrin tënd? Me syrin tim unë si basketbolliste që jam, si sportiste vetë nuk shaj, domethënë ose gjatë sido që tjetë situata. Po, sido që tjetë situata nuk mund të bëj diçka gjatë, ose se unë mund ta kem kesh edhe pse luan me një ekip tjetër, gjithsesi. Aty mbaron domethënë. Aty mbaron, edhe jashtë fushë mbaron gjithë. Gjuha, mënyra se si ne shprehemi, qoftë revoltuar apo jo, qoftë në një mbledhje pune që është shumë e rëndësishme në fakt, aty ku stafi është në drejtimin tënd e kështu me radhë. Sa kujdesesh në atë që do thuash, formën se si do ta thuash, si do kritikosh e të gjitha këto me radhë, se duhet thënë, përgjithsisht kur kemi dhe femra në karrierë, vendosen dhe epitete nga më të ndryshmet, ë? Mirë, kjo është një gjë që nuk bën shumë lajm sot. Ajo që unë do vlerësoja në një moment kur ke edhe detyrat liderit, ke edhe staf për të drejtuar, në mënyrë që jo vetëm puna të shkojë mirë, por edhe marrëdhënia njerëzore, sepse ne punojmë në grup dhe të punosh në grup do të thotë të hysh në zyrë jo thjesht me këmbën e djathtë, po të hysh në zyrë i buzëqeshur, në kuptimin që çfarëdo që të ndodh, gjërat zgjidhen jo duke bërtitur dhe jo duke ngritur zërin dhe jo duke fyer. Në rastin e femrës mund të ishte një çik më e lehtë se tek një mashkull, për shembull, do ishte shumë më bukur të shante një femër, do ishte shumë më bukur të ulërinte një femër ndoshta në momente të caktuara sa një mashkull. Mashkulli do t'i adhuroja kurrë në kurrës këto gjëra, megjithëse mund t'i shkojnë më shumë për shkak se është mashkull. Janë stereotipe po që na është krijuar në ide kjo lloj formule që mashkullit i shkon dhe i lejohet, ndërsa për femrat është e pakishme. Por në rastin kur një femër i takon të jetë lider në një grup, unë do të thoja që të vesh dhe të ketë pa diskutim atë vetveten përpara kolegëve të saj, që ndërkohë janë kthyer edhe në miq për sa kohë punojnë bashkë për një kohë të gjatë. Duke pasur vetveten, karakterin, gjërat e tua të veçanta, specifike, ato që të identifikojnë në primare dhe duke ju shtuar pastaj të gjitha këtyre pjesën njerëzore të
të folurit, të sjellurit dhe të thënit gjërat ndoshta troç, por të thënit bukur. Kam përshtypjen do bënin shumë përshtypje dhe do linin mbres dhe do bënin pastaj që dhe puna të shkonte akoma dhe më mirë. Tani unë jam pak dëshmitare se të gjitha këto që thas një gjë nuk realizon sepse është gjithmonë e qeshur, gjithmonë e ëmbël, I ka në teori domethënë. Ka në teori shumë mirë, po kështu nuk e kemi parë asnjëherë dhe janë dëshmitare, se është gjithmonë vërtet shumë e komunikueshme. Faleminderit. Është e vërtetë, nuk është jo për t'ia përshefin, është e vërtetë. Anjela, pastaj të komunikosh mirë me njerëzit, më fal, është edhe çfarë të ofron njeriu që ke përballë. Duke qenë të kesh përballë anjolën gjatë gjithë kohës që punon nga mëngjesi deri në darkë, kur unë regjistroj emisionin, ajo vjen për të bërë lajmet, edhe të jesh, ndoshta pak I vrazhd, ndryshon sjellja, të siguroj. Ndryshon sjellja. Pyetja ime ishte, a të bezdisnin komplimentet? Jo. Jo. Tani varet, të thuash sa e mirë që nga mbrapa, sa e mirë nga para, mu bezdis. Mirë, kjo s'quhet kompliment. Mirë, kjo s'quhet kompliment. Kjo është analizë. Jo, kjo s'quhet kompliment. Edhe I rikthehemi sërish asaj që tham pak më parë, po, që pjesë I kanë shumë të ngurta në fakt në mënyrën se si të paktën meshkujt shqiptar komplimentet I kanë pak. Tek Iserti ishte shumë interesante fakti që vajza provokonte, por prap nuk e pranonte komplimentin vulgar, që do të thotë shiko për tekst ai që shikon. Dhe në përgjithësi meshkujt nuk e bëjnë, kam përshtypjen. Komplimentojnë, pëlqejnë atë që shohin dhe për ta është shumë e rëndësishme. Do të tregoj vetëm diçka të vogël që më tregoi një miku im dhe është shumë përqeshur, që një djalë kishte dalë me një vajzë për herë të parë dhe gjithë çunat e kishin pritur dhe pyesnin, si dolje, si ishte? Dhe ai me sinqeritet thot sa vetulla të bukura që kishte. Dhe këta e shikojnë vetulla të bukura, si e mirë. Sepse donin t'i thoshin çfarë gjoksi të bukur kishte, vite, të gjitha gjërat që shikojnë meshkujt. Kështu që mendoj se ne duhet edhe t'i kuptojmë meshkujt. Meshkujt kështu janë, biologjik, operojnë pak jo si femra. Në formë mekanike. Ndërkohë ne duhet të luajmë fushën tonë. Dhe neve zakonisht meshkujt I kemi në dorë. I kemi në dorë, a që s'kemi meshkujt këtu Në një takim të parë, pyetja është për të gjitha, po përjashtoj mirë ndoshta, megjithatë një takim të parë jo vetëm dashuror, në një takim të parë çfarë do lloj takimi, kujt I kushton më shumë rëndësi? Në gjithçka, çfarë mendon? Gjëja e parë që të vjen në ndërmend. Veten time? Po. Të prezantoj? Qoftë çfarë do vesh, qoftë si do sillem, je natyrë që përshëndet me duar, përqafon takon, je ftohtë, fleti e para, pret të flasin të tjerët, qëndron pak, këto detaje të vogla që me qëllim apo pa qëllim? Unë nuk e organizoj para këtë, nuk bëm plane, shikoj momentin, atmosferën, situatën, edhe personin që ke përballë. Nëse personi është shumë I ftohtë dhe ka nevojë për ndërhyrjen time, do ndërhyj. Nëse është shumë I ngrohtë, do të riqem sepse është më shumë I ngrohtë se ç'duhet. Është më shumë I ngrohtë se ç'duhet. Ndërkohë sta për veshjen, mendoj se ka të bëjë shumë me pjekurinë. Kjo kur flas me pjekurinë, jo vetëm me moshën, me pjekurinë si individ. Kur ishim më të vogla mendonin, ç'a do them, cila do jetë fjala e parë, si duhet I mbaj syt dhe kështu kompleksohesh më keq. Tani janë një sër komponente që ti shkon lirshëm sepse ke një besim në vetvete dhe këtë ta sjell absolutisht ajo që tha më përpara, domethënë kultura, punimi me veten gjatë gjithë kohës, jo sot do bëhem ndryshe, sot jam kështu, po nesër duhet jem, nuk mund të bëhesh ashtu. Është një rrugtim I gjatë dhe nuk mendoj se të paktën në këtë fazë të jetës time nuk I kam këto komplekse. E ke kaluar tashmë. Po. Kush është të pyes një aty pas se kalojmë te Stela, ngjyra që preferon më shumë? Më pëlqen më shumë gjyrat bejsh, nuk këto gjyra janë. Nuk qenë ke natyrë që do të biesh në sy. Jo, nuk më pëlqen më shumë thjeshtësia. Thjeshtësia. Ngjyra që ne do të na bënte të kthenin të gjithë kokat? E kuqja. Definitivist. Është një ndër ngjyrat e cila tërheqësh, është një fakt I vendosur para shumë kohësh, domethënë, shumë se sa dhe neve vetë, domethënë, është një lloj ngjyre e cila tërheq dhe është ka shumë për brenda, ka qoftë mira, qoftë të këqija. Ngjyra e kuqe është ajo që ndalon ose jep kaq shumë tek njerëzit, kaq shumë efekt, qoftë për mirë dhe qoftë për keq, qoftë tërheqje, qoftë largim, sepse varet nga objektiva që ti ke, por mendoj që e kuqja është definitivisht ajo që do të tërheqë ty më shumë vëmendjen. Përsa I përket takimit të parë, mendoj që për çdo njeri, qoftë në takime punën, qoftë takime dashurore, apo qoftë në takime të rastësishme, gjithmonë
Momenti i parë që ti do vendosësh janë objektivat që ti shkon. Dhe kur ti ke objektivat shumë të qarta, le të themi, ose dhe jo të qarta, po një lloj mendimi do ta kesh, si fakti që folëm pak më parë që ne po vinim tani këtu dhe ne e dinim, diçka edhe mund ta kemi menduar. Dhe në një takim janë gjithmonë objektiva dhe prandaj dhe ti stimulon pastaj veten për të prezantuar si ti do të prezantohesh. Me anë të veshjes apo me anë të sjelljes, mbase ti nuk ke mundësi të shkosh të ndrohesh dhe të vishësh apo safat për rastin, por do fillosh ta tregosh veten tënde feminilitetin me anë të lëvizjeve, me anë të do marrësh ndër revizione, sepse ne normalisht në shoqërinë tonë nuk është se këtu në emision jemi pak le të themi sigurisht më ndryshe. Në një kafe apo në një ambient pak më të afër le të themi ose më familjar, normalisht nuk mund të rrinim në të tillë mënyrë. Të fillojmë dhe zbutemi pak. Kështu që dhe në takimet mendojmë gjithmonë është ato që ti ke në plan për të realizuar ose qëllimin për cilin ti po shkon dhe fillon dhe impostohesh dhe fillon dhe revizionon ato le të themi lëvizje të tepërta që ti mbase në shoqëri mund t'i bësh më pak prik normalisht. Ne nuk rrim gjitha kështu gjatë gjithë ditës. Por edhe diçka doja thoya për materialin në fund fare, më duk pak si një lloj dakor, unë jam shumë dakord që shumica e meshkujve janë si përfaqësor dhe është biologjikisht nga ana e tyre ose le të justifikojmë kështu të paktën se dhe analizat përfundimtare nuk e kemi marrë, por le të themi që ato prirën drejt një pamje, është pa ndalueshme për sa i përket atyre. Por nuk mendoj që gjithashtu femrat janë kaq në hall të madh le të themi, pa pasur as pak një mashkull i cili i thot fjalë të mira apo arrin të dalloj një femër le të themi, nuk dua t'i ndaj në të lehta apo të vështira absolutisht, por nuk janë në hall. Femrat kanë nevojë ta dinë se si duken. Unë jam shumë e sigurt që në momentin si mashkullishe, kam përshtypjen është një ndër pyetjet më të zakonta që të gjitha bëjmë si duken. Por nuk është se meshkujt janë kaq të lehtë dhe ata kohë të fundit le të themi, sepse informacioni ekziston, ndoshta më përpara edhe nga një mbyllje shumë e thellë, neve gjithmonë prireshim që sa hapeshim dyert vuk me prap. Ndërkohë që tani edhe ato janë vetë revizionuar dhe ka një mundësi të dallojë një femër se si është ajo në të vërtetë dhe çfarë t'i ofrojnë asaj. Ka edhe shumë femra që nuk i duan fare ato që ne lart përmendëm më përpara dhe nuk e kanë këtë lloj prirje dhe nuk i duan. Kënaqen me ato lloj komplimente që ai po bënte. Ndërkohë që këtyre femrave i mjafton ajo. Ka femra të tjera që duan gjëra të tjera dhe një mashkull, jam shumë e sigurt, një mashkull kategori le të themi ose një mashkull në një moshë të caktuar, jam shumë e sigurt që e kupton këtë lloj diferencë. Dhe një femër e cila kërkon këtë i jep këtë, dhe një femër e cila nuk e kërkon këtë lloj vëmendje, i jep pak vëmendje ose i jep ato vëmendje si përfaqësore le të quajmë apo ato lloj komplimenti si përfaqësor që neve zona pëlqente. Megjithatë femrat të thashë nuk kemi në hall shumë të madh, ka dhe meshkuj që na hapin kënaqësi. Megjithatë një lloj shumë feedbacku kam përshtypjen të gjitha e kanë nevojshme të kenë dhe vëmendjen është pak ku diun si biologjike. Femrat e duan apo jo? Patjetër, shikoj. Absolutisht po. Jo, vazhdoni. Domethënë një ndër gjërat më të zakonta për shembull në një event, në një darkë, në një takim, ku diun apo festë, qoftë edhe në familjare, një ndër ato fjalit më të zakonta të shkoj nga fundi që të bien në sy. Jo, kjo është pak egzageruar. Faktën unë personalisht e kam dëgjuar pafund herë. Ose rim dhe pak s'ka gjë të fillojnë një herë, shkojnë në funda. Ka që e bëjnë, Po ka që e bëjnë shumë. Po është pak e egzageruar, ndërkohë që vërtet është pak e trishtueshme për një femër që të eci në rrugë apo në një event dhe të ketë qëllim vëmendjen. Jo, po edhe të jetë kritikisht e injoruar, sikur është fantazëm, sikur e kupton është për mua do ishte, me thënë drejtë. Me varet si mësohesh a njëra. Do më pëlqente të mbija pak në sy, të isha e pëlqyeshme. Kjo jo vetëm është në natyrën e femrës, prandaj do ishte zbuluar ose kështu, po që për që në sinqert, fantazëm nuk do doja t'isha kur, në çdo moshë. Ermira? Nuk do jesh. Jap të drejta njolës. Po, ajo që do thoja unë është që dakord, mund të kemi nevojë për vëmendje, po jo dhe kjo pjesë të na kthehet në një qëllim, ë? Po, kjo është sigurisht. Dhe në qoftë se do fillosh të zbatosh kështu rregulla ose çfarë lexon dhe çfarë shikon, duke dal nga vetja, atje të siguroj që o do kesh vëmendje për keq, ose do kesh vëmendje fare. Momentin që do të meritosh vëmendjen, duhet kemi ato gjëra që tham, do të jemi vetja në mënyrën tonë, është shumë më mirë të jesh vetja, por shumë u flas edhe për pjesën e ekranit. Në ekran shpeshherë njerëzit mundohen ose edhe femrat po edhe meshkujt, mundohen të tregojnë ata që nuk janë. Po. Ndërkohë, ekrani të nxjerr zbuluar. Në ekran, nëse je budalla, duhet dalësh budalla absolutisht ose vendos të dalësh. Nëse je i mençur, shërbej kësaj pjese dhe mundo jo të bësh ti rolin e budallat kur je i mençur ose të bësh të kundërtën. Sepse ekrani, kamera,
çunat që kemi ne përballë kuptojnë shumë mirë dhe ja transmetojnë këtë publikut. Ndërkohë që të kesh vëmendjen për mirë, jam shumë e prirur tek vëmendja për mirë, jo vëmendje për keq, nuk do ta doja kurrë dhe zot ja uroja askujt, që të kesh vëmendjen për mirë, duhet të jesh ti ai i mençuri ose budallai, ti jesh ti ai natyrali në jetën tënde dhe të kesh në momentin që je femër dhe ke një status, të kesh atë veshjen e dur në momentin e dur, të mos shkosh në plazh dhe të ecësh në përrër me fustane të gjata dhe me taka kaq, edhe gjëra tjera si këto. Justifikimi atyre takave që janë ortopedike në rër. Po taka në rër do të thonë si ku do. Jo, justifikimi pastaj që janë ortopedike, prandaj mbahen, se dakord e kanë dëgjuar tani që me taka në rër nuk eset, por justifikimi është që janë ortopedike pa tani në rër, do të thonë edhe mund të mbahen. Pa jo ngulet çapka atje dhe ti vazhdon të ecësh e ke gati për vend çadrën e kupton, jo do mendje për keq është shumë femrash, e kanë dhënë edhe do të bëj që të zbën vëmendjen. Shiko, këtë e them unë që për takën kam një dashuri të jashtëzakonshme. Komplimente personale, se duket që i investon. Faleminderit. Që ke dashuri për takën. Megjithëse mbas lindjes së fëmijës tim të tretë e kisha shumë të vështirë dhe vazhdoj ta kem të vështirë, dua të jem më rehat, më qetë, por duke qenë se kam probleme me gjatësinë, gjatësia ime nuk është si e basketbollistëve, të cilat ja adhuroj dhe ja admiroj që i shikoj me atlete, me këpucë të sheshta gjatë gjithë kohës. Edhe absolutisht feminiliteti është në nivele shumë të larta, sepse është gjatësia, është i trupi bukur. Ne që nuk jemi shumë gjata unë, domethënë, që jam 1,65, nuk jam 1,85. Ti më ne ato më pëlqejnë takat, por që ti veshësh takat edhe në mes të rërës, në mes të plazhit, ku di unë, domethënë, ti thej si e the atë? Je gati për të vënë çadrën? Me që jemi në aktualitet çadrash. Tjetër gjë që ndonjëherë nëse është e tepruar, sërish komentohet keq nga pjesa e femrave, është delikatesa më shumë se ç'duhet. Do të thënë, femrat duhet jenë feminile, por nëse teprohet, sërish shihet si një sjellje e shtirur. Nëse je vetvetja, nuk është e shtirur. Nëse është pjesë e karakterit tënd, nuk është e shtirur. Ama nëse ti përpiqesh të krijosh një vete tjetër, duke imituar dikë që të zhdukur ty më feminile se sa ty, këtu pasaj çedon gjithë situata dhe bësh qesharake. Është kopje e shëmtuar. Me ty e kisha pyetjen po. Zakonisht sportistët janë vajzat të cilat shoqërohen shumë, kanë një shoqëri shumë të madhe, janë shumë sociale, ndoshta edhe sporti vetë i bën këto gjëra dhe krijon një karakter në çdo sportiste që të jetë e lishme. Pavarësisht situatave apo pavarësisht njeriu që ke përballë është je më e lishme në këtë kuptim. Je shumë e lishme. Do doja të ndodhim pak tek fëmijëria. Pyetjen e kam si mama, meqense se je mama vajzash dhe duhet të thënë një pjesë e mirë e të rriturit si femërore ndikon shumë fëmijëria. Modeli i mamas, ne dim të gjitha besoj kemi provuar takat e nënës kur ishim të vogla apo fustanet super të mëdha, që do thotë është një dëshirë që lind që e vogël dhe rritet akoma më shumë apo nuk rritet në rast se familja nuk të rrit me këtë frymën e femërores. Sa merakosesh ti tek vajzat e tua për të qenë të rregullta, estetike, për të dukur pikërisht kështu? Fëmijët, ti megjithëse je mama çunash, ti prapë di shumë mirë që fëmijët që në momentin e parë kur lindin edhe që në të qarën e parë fillojnë tregojnë një pjesë të personalitetit të tyre që do jenë nervoz, do jenë të qetë, do jenë fëmijë e kanjoz apo të ndodhi thuash nuk bëjnë vajzat kështu, nuk është sjellja e vajzash kjo. Se nena kanë thënë të paktën, nuk bëjnë gocat kështu. Jo, nuk më ndodh kjo. Unë në momentin ose mos plos ti çun. Jo. Goca ime dytë luan futboll shumë mirë. Ti çon. Ka një trup perfekt. Luan si vajzë, nuk luan si çun. Nuk luan si vajzë. Ka një lloj kështu elegance shumë të këndshme në momentin që luan. Por nuk më kanë ndodhur ndonjëherë ti them mos bëj kështu si çun se kjo nuk është sjellje për vajza, jo. Unë jam njohur me karakteret e fëmijëve të mi, janë të treja vajza, do të do ishin djem, do i mos bëj si vajzë që shkemi të. Tu nuk e di, këtë mund ta bëja, nuk e di. Jam njohur me karakteret e tyre dhe me personalitetet e tyre shumë e rëndësishme, ta njohësh që në fëmijëri. Dhe jam përpjekur t'ju respektoj dëshirat që ato kanë, edhe për mënyrën se si vishën, dhe për mënyrën se si sillen, dhe të ndërhy jo dukshëm
dhe jo në mënyrë prepotente për të bërë ato si unë, apo për të ngjarë ato një modeli që mund të jetë gjyshja, mund të jetë halla, mund të jetë tezja, apo një mësuesja, edukatorja, apo një femër tjetër. Më ka pëlqyer tek vajza e madhe, natyra e thjeshtë. Do me thënë, në këtë pjesë nuk më ngjante mua fare në pjesën e kujdesit për të veshur me stil dhe, do me thënë, jo në mënyrë të dukshme me gjëra firmato për të rënë në sy, por me gjëra të thjeshta, por që bini në sy për kombinimin e tyre për detajet. Ajo nuk e kishte dhe nuk e ka këtë pjesë fare, megjithëse është 19 vjeç sot, dhe megjithatë mua më pëlqen. Ajo duket shumë femër edhe në momentin që nuk kujdeset për detajet të tilla, edhe ndonjëherë kur bën kombinimin. Është pjesa e brendshme që ka dhe është aq në forma të tjera. Ndërsa e dyta është e prirur mbas futbollit, mbas të qenurit rehat, po i shkojnë edhe atletet, i shkojnë ditësh e gjatë. Atje përpiqem të ndërhyj tek pjesa e po themi, ajo ma lejon që të vesh çfarë i them unë. Ndërkohë që e madhe thotë më lër mami rehat se tani dua të vesh këtë dhe jam rehat me këtë. E dyta më lejon që të ndërhyj unë në mënyrën se si ajo të vishet, po. Ndërsa e treta është 4 vjeç, me të tretën nuk lodhem shumë sepse i ngjan mamit totalisht, shkon dhe gjen dhe kombinon gjërat që do, dhe para 1-2 ditësh që isha me shoqen time të ngushtë fëmirisë, e cila më njeh mirë, tha mirë ajo është si ty, tha, sepse mbërtheu edhe atë komçën e fundit të fëmijës, treguar kujdesin edhe rëndësinë që të ka parë me kujdes. Pastaj pjesa ku ndërhy dhe ku vërtet dua që ato të në sjellje kam në sjellje edhe në qasje, në komunikim me njëra tjetrën, në komunikimin brenda shtëpisë, pastaj edhe ç'është më e rëndësishmja edhe në komunikimin me njerëzit rreth rrotull. Që do të thotë që në formën se si përshëndesin, se jo thjesht se si përshëndesin, po dhe se si kalojnë dhe te kalojnë situata dhe përballen me situata nga më të ndryshmet, gjithmonë i mësoj që të mos reagojnë me nerva, të mos reagojnë të nxituara, por të mendojnë mendimet dhe t'i thonë në stilin e tyre, në mënyrën e tyre, pa dal nga vetja, pa u përçudnuar, sepse asgjë nuk zgjidhin fjalët, më tha këtë, i thash atë, ajo ma tha, se ma tha, jo, ja thash edhe unë, jo, ti do thuash të tuat në mënyrën tënde, ashtu siç duhet për të qenë një vajzë e mirë, për të ndjerë mirë me veten mbi të gjitha, po për të qenë pasaj e mirë dhe pëlqyeshme dhe me vëmendje pozitive edhe te ti. Sërish pozitive. Këshilla që ke marrë gjithmonë nga familja jote, në lidhje pikërisht me të qenurit femër. Familja është baza në gjitha drejtimet, po unë kam qenë një njerëz që kam refuzuar injektimet me shiring të çdo gjëje, domethënë s'më injekton dot në faza kur nuk jam gati, as feminilitetin, as rritjen para kohe. Domethënë, etapat janë shumë të rëndësishme dhe unë kam jetuar etapat. Kam një mama që është shumë e kujdesshme për pamjen, që gjithë fëmijërinë time mbaj mend që bënte maska fytyre, durat në shtëpi gjithmonë, kthente shtëpinë në një sallon bukurie. Edhe kur esnim rrugës, më thoshte ec drejt, mos ec kështu. Në kohën adoleshencës që ti nuk e ke shumë mendjen për mënyrën si duket kur je 15-16 vjeç, ri drejt, shiko se meshkuj ti kupton ti, më shikon më shumë mua se ty. Në sensin për të zgjuar. Për të kuptuar sa e rëndësishme është edhe. Kjo është ajo baza që unë kam marrë nga familja, por më pas ti është shumë e rëndësishme që të vi vetë në tërgjegjësimin. Në bazë të formimit, të moshës, është një rrugtim dhe ti ndërgjegjësohesh, dhe një pikë që ti ndërgjegjësohesh për feminilitetin tënd. Dhe kjo pastaj vjen bashkë me le të themi pjekurinë seksuale, me të gjitha gjërat bashkë. Edhe është vjen, nuk është pse dhe kur shikojmë një vajzë që është le të themi 15 vjeç, por që ka një karakter maskil, nuk është për të trembur fare. Do ndërgjegjësohet më vonë vetë. Thjesht i ka ardhur momenti. Ecja, sa e rëndësishme është? Ecja është një ndër elementët shumë të rëndësishëm, sepse është... Tani kjo nuk të thotë që femra duhet të ecin si ato modelet e pasarelave, apo jo? Jo, po, sikurse ecja ka edhe shumë elemente të tjerë, mënyra se si ti ushesh, mënyra se ti interpreton, kur ti do të tregosh një histori, apo mënyra se ti flet, të gjitha këto janë pak a shumë pjesë plotësuese të njëra tjetrës, sepse nëse ti do hecje shumë keq, normalisht nuk do përdorje këpucën, apo normalisht do të humni dhe shumë virtyte të tjera të mëparshme.
Ndërkohë që ecja është ajo që neve mbase e quajmë si shumë të rëndësishme, sepse ajo është ajo që na bie në sy dhe kur e kemi për së largu një person. Ti e kupton shumë mirë që kur në një lokal për shembull me disa persona, kur dikush hap derën dhe kjo qëllon që është një femër, që ka mënyra se si ajo hap derën dhe futet brenda, është një lloj interpretimi dhe edhe ti që je femër kthen kokën dhe direkt e kupton dhe personifikon atë fajs si shumë feminile dhe shumë jashtë. Kthem prapë tek takat, po diku kam lexuar që përplasja e këmbëve është një dëshirë tjetër për të rrequr vëmendje që femrat e përdorin shpesh. Ne gjithmonë themi takat sepse mbase shumë herë shprehemi kështu për dëshpërinë tonë, por këpuca në vetvete, edhe në profesionin tim, kur ne një aktor i veshim këpucët, ajo është mënyra se si, neve përcaktojmë në atë moment mënyrën e ecjes së atit. Këpuca, qoftë kjo e sheshtë, apo qoftë kjo një këpucë sportive, apo ne kemi dhe atletet që kanë diversitet takash tashmë dhe diversitet gomash, të cilat nga ato kanë një ecje të caktuar. Kemi këpucë të ndryshme, të cilat kanë një lloj, kanë platformë apo pa platformë, të gjitha këto janë ato që imponojnë të vesh tek ecja jonë. Dhe prandaj mbase ecja është na bie më shumë në sy ose themi sikur është një element shumë i rëndësishëm dhe që është realisht, por jo për të thënë që është gjysma e punës. Thjesht ecja është ajo që ne shohim për larg. Më fal, këngëtarët përdorin një ecje me një hap të madh, njësoj si modelet në pasarel, për të rënë në sy është ajo ecja seksi me taka të larta, por që është hapi i madh. Ndërkohë kemi kulturën aziatike që hapi është i butë, i vogël, model geshe. Kështu që varet edhe nga kultura të ndryshme, por është e vërtet, një hap i ekuilibruar tregon edhe një, domethënë është treguar përmbajtje. Përmbajtje. Kurse hapi i madh seksi tregon më shikoni se po kaloj unë, se po eci unë. Ndaj dhe është shumë e rëndësishme. Ja binuar gjithmonë edhe me takën dhe me këpucën që ta stela. Me parfumin si e ke marrëdhënien? Parfumin është diçka shumë e rëndësishme në çdo femër. Kështu që e preferojmë shumë, dihet. Hedh sa për vete, apo edhe për ata që do t'jenë aty ku ti do kalosh? Sa për vete, besoj se po të gjesh parfumin e dur edhe pak. I kushton rëndësi për zgjedhjes? I kushtoj, po. Biles, do të dua më të mirin, e mundshëm, gjithashtu. Që edhe pak po të hedh, të kem edhe vëmendje të tjerëve, pse jo. Kesh dhe vëmendje, pse jo. Në lidhje me aromën? Është shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Domethënë, nëse në çantën e një gruaje do mungonte një parfum i vockël, i thjesht, nuk po them i shtrenjtë apo i lirë, nuk kanë rëndësi këto, ama një aromë e këndshme, një gjë e vogël duhet absolutisht jetë në çantën e një gruaje për të treguar unë quhem Ermira. Dhe ti më ke dalë mua këtu, më ke dalë këtu në pikën time të dobët. Dhe aroma e këndshme, e para që duhet vi nga pastërtia për një vajzë, për një grua, është një nga gjërat shumë të rëndësishme për ta bërë atë të jetë dikur gjyshet vendosnin lule në femër. poshtë rrobave për të ardhur aromë të mirë, kështu që. Domethënë, ne përveç pjesës së parfumit që përdorim, unë më kap një mani për shembull që më pëlqen shumë një parfum, jo thjesht më pëlqen mua, po i ri natyrës time, i ri karakterit tim, i ri lëkurës time, dhe nuk heq dorë nga një parfum për 5-6 vjet. Derisa ndoshta ndonjë tjetër do dalë një zëvendësues që do jetë shumë më i mirë se ai do më bëj, do më tundoj, nuk jam tip që ble çdo lloj parfumi që më del përpara ose përdor çdo lloj parfumi që më del përpara. Kam një dhe vetëm një, që për momentin është shumë i dashur për mua, nuk e di se sa kohë. Publicitet? Jo, absolutisht e di të pjesë. Vetë ato. Ka kështu me radhë. Dhe nuk e di nëse do ketë një tjetër që do ta zvendësoj mbas shumë kohësh, por gjithsesi, pak rëndësi kanë këto. E rëndësishme është një lëkurë e pastër, një higjenë e përsosur, këtu nuk do toleroja kurrë. Te higjiena dhe pastërtia që janë të parat gjëra që sigurojnë një aromë të mirë, një aromë femre, dhe pastaj shtoj kësaj lëkurës të pastër edhe një 2-3 pika parfumi. Çfarë do lloj qoftë ky parfum? Dhe këtu kemi kryer 50% Këtu kemi kryer apo jo Stella? Të misionit femëror. Aroma është e lidhur me gruan, praktikisht sepse edhe në letërsi jemi rritur me romane, me romanca që aroma shpeshherë është identifikues. Një mashkull drejt një femre dhe është e rëndësishme sigurisht, por unë s'do të imagjinoja dot edhe një mashkull që bie erë të keqe. Kështu që është e rëndësishme edhe për meshkuj. Po, për gjithë njerëzit. Shumë e rëndësishme për qendrën e personalisht unë eksploroj, domethënë marr parfume të ndryshme, nuk jam e fiksuar me një.
përkundrazi, po jam më shumë tek parfumi që ka një bazë myshku, që është pak e fortë, jo shumë dolce, nuk më pëlqen. Okej, pyetja e fundit, sepse jemi në limitet të kohës. Aksesorët që do të na bënin të dukeshin shumë femërore. Aksesorë kam fjalën që në ku diun vët kapse me aksesorët është gjithmonë një problem, në cilët nëse neve e mbi të kalojmë veten, te kalojmë totalisht gjithë gradën e mundshme të pranimit në shoqërinë tonë, sepse kur fillojmë dhe vendosim së tepërmi me mendimin që jemi duke treguar diçka shumë feminile që se unë duhet vë varsa apo vëth në cilët nuk më shkojnë, sepse nuk e kam vesh të tilla apo bizylyqe apo nuk e di çanta shumë të mëdha, sepse ato janë në modë, domethënë duhet ta ketë një femër që të tillë. Kur neve bëjmë këtë zmadhimin pa arsye të gjithë aksesorëve që ne mund të përdorim, mendoj që është interpret që nuk na duhet dhe thjesht bien në një gabim dhe nuk e tregojmë dot atë që neve kemi për qëllim të tregojmë. Mendoj që të paktën kjo. Dhe doja të shkoja edhe diçka për sa i përket ne përflasim për shumë element që po ta marrësh hold, po ti zbërthesh fjalë për fjalë janë gjëra minimaliste që nuk është se duan shumë. Sepse dua të dalë tek ajo që thatë në fillim fare, që ka shumë femra që e mendojnë vërtet një luks të qenurit femër. Nuk është se ne duhet vishemi vërtet shumë bukur dhe shumë shtrenjtë apo kemi aksesorë shumë të shtrenjtë që ne të bëhemi femra dhe të ngjajmë bukur. Po dua që ta kuptojnë sepse do na dëgjojnë dhe do thonë që ja ata munden, ne s'munden. Kanë mundësi, kanë ditën shumë të impenjuar sa nuk e mendojnë për një moment të shikojnë veten në pasqyrë, si duken, si patjetër. Themi pa mundësi, themi një hallë probleme, ngarkesa dite, flokët do të ishte gjëja e fundit që do të shkonte në përmend një gruaje, në fakt jam shumë dakord. Okej, ata mbyllim. Ju falenderoj shumë që ishit këtu, ishte e kënaqësi të kisha në këtë studio sot. Faleminderit. Ne do të kemi publicitet, më pas do kemi kuzhinën, më pas 2 pjesë të tjera të emisionit, po një nga një ju prezantojmë rrugës.